Përshëndetje të gjithëve. Nisur nga zhvillimet e javës së fundit, nga vlerësimi, analiza e të dhënave dhe situata epidemiologjike në vend, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka hartuar strategjinë e rihapjes graduale dhe të kujdesshme për popullatën dhe shërbimet të cilat i nevojiten qytetarëve. Kjo strategji parashikon 4 faza për lehtësimin gradual të masave që lidhen në mënyrë të ngushtë me evoluimin e infeksionit të COVID-19 dhe shkallën e përhapjes së tij në territorin e Republikës së Shqipërisë. Do të tregohemi në çdo fazë shumë të kujdesshëm, duke vlerësuar kurbën epidemiologjike, shpërndarjen e vatrave të infeksionit, transmetueshmërinë e infeksionit, si dhe përballimin nga strukturat spitalore të rasteve me simptoma COVID-19. Sa më sipër, kemi vendosur se duke filluar nga dita e hënë, datë 27 prill, do të zgjerohet fasha e lëvizjes për qytetarët nga 90 minuta në 2 orë, duke ruajtur gjithmonë parametrat e sigurisë, ato të distancimit social dhe duke zgjeruar mundësinë e kryerjes së shërbimeve në një hapësirë kohore më të gjerë. Ashtu si kurse kemi lajmëruar, po nga dita e hënë, datë 27 prill, do të lejohen të ushtrojnë aktivitet bizneset si më poshtë, dyqanet e veshjeve, të tekstileve, të këpucëve dhe artikujve prej lëkure, dyqanet që tregtojnë mobilje, pajisje të ndriçimit dhe të artikujve shtëpiak, dyqanet e luleve, bimve, dyqanet e pajisjeve elektronike, lodrave për fëmijë, pajisjet sportive, pajisjet e telekomunikacionit, si dhe shërbimi taksi. Lista e plotë e bizneseve që hapen ditën e hënë gjendet në portalin i Albania. Këto biznese lejohen të ushtrojnë veprimtarinë e tyre vetëm duke plotësuar dhe zbatuar protokollet e miratuara, duke siguruar kushtet e detyrueshme të higjienës dhe gjithashtu të distancimit fizik për të garantuar sigurinë e qytetarëve dhe punonjësve. Lista e protokolleve të sigurisë të përgjithshme dhe specifike, si pas klasifikimit të riskut për bizneset e si përpërmëndura, gjendet e afishuar në portalin i Albania dhe është e detyrueshme për çdo biznes të hapur. Në kuadër të lehtësimit gradual dhe shumë të kujdesshëm të masave, bazuar në vendimin e Komitetit Teknik të Ekspertëve, nga dita e hënë, datë 27 prill, do të fillojnë gjithashtu lehtësimet e posaçme për lëvizjen në zonat e gjelbërta. Janë klasifikuar si zonat e gjelbërta, ato qarqe apo bashki të cilat rezultojnë deri më sot me një risk të ulët të transmetimit të infeksionit të shkaktuar nga COVID-19. Janë përcaktuar zona të gjelbërta, qarku Dibër, qarku Gjirokastër, zona e përbashkët e bashkive Sarand, Konispol, Himar, Delvin dhe Finiq, zona e përbashkët e bashkive Përrenjas, Pogradec dhe Librasht, si dhe bashkia Divjak. Në zonat e gjelbërta, lëvizja e pensionistëve do të jetë nga ora 6 deri në orën 8 të mëngjesit. Qytetarët e tjerë do të lëvizin nga ora 9:30 në orën 17:30, të shoqëruar jo më shumë se me një person në krah. Përjashtim do të bëjnë qytetarët që kanë autorizim pune, të cilët nuk kufizohen nga oraret e sipërpërmendura. Në zonat e gjelbërta, parqet do të vazhdojnë të jenë të mbyllura edhe për 14 ditë dhe nuk do të lejohet grumbullimi dhe qëndrimi i më shumë se 2 personave bashkë në hapësirat publike. Sa i takon mjeteve private të transportit, ato do të lejohen të qarkullojnë pa autorizim vetëm brenda qarkut apo bashkive përkatëse nga ora 9:30 deri në orën 17:30 vetëm me një pasager sipas protokollit përkatës të sigurisë. Është e rëndësishme të theksojmë se nuk do të lejohet lëvizja me mjet privat apo si pasager e pensionistëve përveç rasteve me autorizim për arsye shëndetësore. Për këtë orari mund të qarkullojnë vetëm mjetet që kanë autorizimin përkatës nga Albania. Pavarësisht se ka zona të gjelbërta, normaliteti i ri i bashkëtesës me virusin do të vijojë të kërkojë lëvizje të kufizuara, vetëm për arsye thelbësore, duke ruajtur në çdo rast distancimin fizik dhe respektimin me rigorozitet të masave të sigurisë në punë dhe atyre në komunitet. Jemi duke monitoruar ditë pas dite situatën që mbetet një situatë dinamike dhe si e tillë do të vlerësohet hap pas hapi çdo vendimarrje që ne do të tërmarim me përgjegjësi maksimale për mbrojtjen pikëse parë të jetës dhe shëndetit të qytetarëve.